الشهرين مرة 22 اللي كي من جنيف باش كذا تارتان تتسلت يتان ان زفيتر يتيمة بالقان دتيم مدات 29 اشني ندشي هومانيتار ku do të luhën dy ekipe, ekipi i Lorik Camës edhe ai tjetri Gjoru. Ka lojtarë zvicran, ka lojtarë tonët, Shkodran Mustafi, pra Lorik Cana, prej organizatorve, prej kryesorve. Bohat në nëmbrellën, organizohet në nëmbrellën e shoqatës bëmirëse jetima të Balkanit. Unë e falenderoj Lorikun që për herë, për çdo event, për çdo organizim ka qeni gatshëm, nuk në ka refuzu asë një herë. Ashtë Qazim Shabani a i cili ka marë përsi për organizimin në emër të jetima Balkanit të këti eventit, të kësaj loje humanitare, loje futboli në Gjenevë, ku do të mbahet në stadium, stadiumi më duket se si pas informatav që kemi ka kapacitet për 7.000 persona. Është një numër kontaktuës në këtë fotografi ku për çdo detaj ju do të informohi duke thirë numërin që e keni në fotografi e që është numëri i Qazimit. Neve do të jemi atje, do të jetë ndeshje futbolli humanitare ku të hyrat e kësaj ndeshje do t'jenë për shoqatën bëmirë se jetima të Balkanit, Qazimin, Lorik Canën, shumë bizneset e Gjenevës që kanë shprej gatishmërinë për qenë sponsor për realizimin e këti projekti, e këti eventi, unë si Halil Kastratin e mërë kejtë stafit jetima të Balkanit, i përshëndesë dhe lusë Zotin me ishpërbly me gjithat mirat, falimderë dhe mirë njohje gjithmonë për juve. Kemi me pas edhe musafir specialisht Bekim Jashari, është edhe kryetari Federatës Futbolit Agim Ademi, prej artistav që jenë donator të regull të jetimet të Balkanit është Kapital Ti, Dhurata, Golden Ag, Meda. Për ndryshe harova me thonë që këtë event moderator do t'jetë Labinet Gashi, një kafe me Labinë e ka emision. Për mbarvajtjen e këti eventi, e kësaj loje, ne do t'ju informojmë në ndishtë në faqen e shoqatës, që është në Facebook, shoqata bëmirë se jetimat e Balkanit, do t'ju informojmë për çdo hëllësi. Ajo është ka unë mujë me thonë që ka me pas surpriza shumë në këtë event, e lusim Zotin, inshallah, kaloj në mirë edhe një herë apeloj e bëjthiri shqiptarve, bashkadetarve ta në Gjenevë që të marrin pjesë në këtë të bimë dhe t'i kalojmë disa orë së bashku me shpresë që kërejt kjo qëllimi njeti është për me këthy busqeshje të shumë familje.